אליף בצד שהיא פחת דלדה רוזה סינשין סונדון טוב זו אין חיים פחות כפלה ממנון הוואו אליף בצד שהיא פחת דלדה. אסלאמו עליכום ורחמתולה וברכתו. תדשו שיקוס מירסה פותקוהמי në emisionet tona. Sot do të vazhdojmë atë që ka e përmenëm herën e kalume. Vazhdimësi mundet me qenë e asoj. Qka do të mundohemi të jemi të vëmendshëm në disa karakteristika, në disa veqëri që shkronjat faktikisht dalojnë njëra nga tjetra. Më kuptoni? Kena shkronjat qenë të përafërta, por kanë veqëri dalluse, kanë cilësi dalluse. Dhe pa tjetër, duhet të jemi të vëmendshëm në ato cilësi të cilat e bëjnë të dalluat shkronin për shkronis. Dallimi i parë është dallimi në shqiptim. Po e zëm, grupin e parë, kështu me quajtë, kemi shkronin elif, e cila dallon nga ajni. Për shembull, kjo lexohet e, kur është me fetha, kjo lexohet a, kjo lexohet i, kjo lexohet ai, kjo lexohet u, kjo lexohet u. Duhet me pas kujdes. Hajt se u e bona, si këto, a e bona, i e bona, jo, jo. Duhet mundohemi të t'ja dhojmë faktisht hakun gjithë se cilës shkronjë asa mundemi. Për ashtu e se nëse e dalojmë, e kemi lexu sakt. Nëse e përzijem, kemi thonë diçka që Allah nuk ka dashur me thonë. Më kuptoni? Po zëm shembullin elimun. Elimun. Është ajo e cila duhet me dallu prej alimun. Elim është fjala për dënim të dhëmshëm, të tmerrshëm që Allah ka përgatit për kriminalat. Ndërsa alim është puna për njohuri, për dituri. Alim edhe elim, po duka më udallue. Jemi qartë dhe këtu? Vazhdojmë tutje. Shkronja të. Duhet të dallaj në të shqiptuar nga shkronja po. Po e zëmë. Tin, shpreja ti nën, edhe shpreja pui nën. Tin, absolutisht, kënena është njëjtë. Në të shqiptuar, kjo e letë. Ti, kjo e rëndë pui. Ti nën, fiku, frutë. Që hajmë, fiq, në përdorëm në aspektin popullor, fiq, fiku. Tujin, balta, loqi, argjila, si dushtuj. Dutë kemi kujdes. O tin e o zejtun, surja, pasha fikun e pasha ullirin. Nëse thu, o tin e o zejtun, pasha loqin, dhe më thëmë pasha baltën, pasha argjilin, dutë jemi të vëmendshëm. Ose për shembull Allah thot në Kur'an e kemi krijuar njeriu prej baltës, prej tinit. Nëse thu e kemi krijuar njeriu prej tinit, e kemi krijuar njeriu prej fikut. Drastikisht, do të thon e bën me qenë larg domethënieve që Allah ka dashur me përmend. Në vazhdim kemi tri shkronja. Shkronja h dallon prej shkronjës h edhe prej shkronjës h. Arabishtja ka tri shkronja h. Po e zëmë, shprehen khalaqa. Shpesh në Kur'an e lexoni khalaqa semawati wal ard. Allahu ka kriju tokën edhe ka kriju qiejt. Ose format të ndryshme, Allah ka kriju këtë, ka kriju këtë, khalaqa me kriju. Nëse nuk e shqiptoj mirë, po shkoj me halaqa, stakfirullah, shpreja halaqa, ka krejt do me thonë një tjetër. Halaqa është me ru kokën, po e zëmë.
Astaghfirullah. Nëse nuk e shqiptojmë ashtu si duhet, e japim të kuptohet ana këtë negativë ose ana këtë tjetër, ndaj asana që ka Allah i madhërshëm ka dash me thonë. Ose shkruni, nëse e ledzojmë gabim, përzënë, he, le, ke. I bjen, mu shduk, me mbaru, edhe na e përdorim shprejnë, mu bu helaq, mu prishe e punë, me përfundu, ajo qështje. Du të jemi të vëmendshëm, du të jemi të kujdesshëm. Tutje, shkronja dal, du të dalën prej shkronjës bad në të shqiptuar. Ashtu si që dalën në të shkruar, ajo du të dalën edhe në të shqiptuar. Për shembull shpreha ba'de. Ba'de. Edhe shpreha ba'da. Ba'de, i bjen pas. Pas kësa në vjen kja, pas kësa vjen kja. Ba'da, disa. Ka dalim, shumë të madhë. Në pas taj kemi, bëjmë një vishtu. Kemi shkronje në dhe, e cila duhet të dalaj në të shqiptuar nga shkronja dhe. Dhel nga dho. Ashtu? Dhel nga dho. Pëzëm, shprehen në dhirë, në dhirën. Paralajmërues, përgëzues, shpeshherë Allah e përmend për pejgamber, dhe në dhirën. Në dhirën. Mundet me qenë ortak, mundet me qenë mocanik, një kohë, një moshe, i barabart, e të ngjashme me to. Vazhdojmë tutje. Shkronja sin. Dallën në të shqiptuar nga shkronja sod. Për shembull, shprehja sure. Suratun. Qaj bjen sure? Kaptin. Kurani madhërisht mi ka 114 sure, kaptina. Ndërsa, nëse thuhët suratun, mund të arrini me i vrejtë këto, sura mundet me qenë fotografi, mundet me qenë form, apo roma që i përdorim na. Ashtë dalimi i një, ashtë kuptimi i njëtë? Ja, ja, dalimi ashtë shumë, shumë, shumë i madhë. Vazhdojmë tutje? Shkronja kof. Du të dallën në të shqiptuar nga shkronja kaf. Më kuptani? Ka. Ki, ku. Ke, ki, ku. Ashtu? Po shkojmë me një shprehje shumë të vogël dhe të shpesht. Kul huwa Allahu ehad. A kemi kështu? Sure e Ikhlas. Prej sure më të para që i mësojmë në për familjet tona. Kul, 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 thuaj, Allahu është një. Ndërsa, shpreja tjetër që mundet me qenë e për afert me të është, shpreja kul. Do të kemi kujdes. Kul, bjen forma urdhërore ha. A është kuptimi njëjtë? Nas një mënyrë. Dhe do të jemi të vëmendshëm. Prandaj po i përmenim këto gjona. Vazhdojmë tutje. Shkronja h. Duhet të dallaj në të shqiptuar nga shkronja g. Të dy janë të gërëta, kjo është ma e zëshme. Kjo g, po pak e gërët. Gha, ghi, ghu. Kjo kha, ghi, ghu. Pëzëm, shprehen khobe. Edhe shprehen ghobe. Khobe, mundet me qenë një person i cilë është i pak knaqër, i zhgënyër, e të ngjashme me to. Ndërsa, ghobe, a i cili mungën. Kuptimi drastikisht është tjetër. Vazhdojmë tutje.
Në vazhdim, është shumë e rëndësi me qenë të vëmendshëm. Ku ka vokal të shkurt, me lexu shkurt. Ku ka vokal të gjatë, me lexu gjatë. Shumë. Shumë është me rëndësi. Pozojmë me A të gjatë. Dhe me fetha të shkurt. Shembulli. Më po rën. Më to rën. Dijani? Shqeqani? Më to rën. I bjen aeroport. Pa. Nëse le zonë shkurt. A ka të njëti në kuptim? Këtu i bjen shi. Në kuptani? Shi ju që bjen nga lartë. Nëse Allah thot e ka zbrit shion ose të ngjashme, ti e ka zbrit motorin, e ka zbrit aeroportin. Do të më pas kujdes në të shqiptuar të jemi të vëmendshëm. Julus. Me vokalin e gjatë i edhe me kesra të shkurt. Për shembull shprehja mesë kin Mesakinun. Edhe shprehja tjetër, mesakinun. Mesakin janë të ngrohtët, të varfrit, fukarat, edhe kjo shtres e kjo kategori e shoqërisë. Ndërsa mesakin, shkurt, mesakin ke gjatë i bjen fukaroj ngrohtë. I shkret. Ndërsa me sekin ka të bëj për strehim, për vendbanim edhe shprehje të ngjashme. A kanë kuptimin e njëjtë? Nuk e kanë kuptimin e njëjtë dhe detyrimisht duhet të jemi të kujdesshëm. Vazhdojmë tutje? Në rregull. Shohim me vokalin e gjatë u dhe me fetha të shkurt. Për shembull shprehja dhe he bu. Dhe he bu. Edhe shpreha dhe he bun. Dhe he bu, me përkthy, bukfalisht i bjen kanë shku ata. Fjala është për burra, për meshkuj. Nërsa dhe he bun i bjen ari, dukat ose flori. Ashtë kuptimi njët? Shumë dhët të jemi të vëmendshëm, shumë dhët të jemi të kujdesshëm në atëse si i shqiptojmë shkronjat arabe. Çka na ka mbet për fund? Na ka mbet një gjë shumë e rëndësi. Aty ku ka të shtit, me odhon të shtiti. Aty ku nuk ekziston të shtiti, nuk guxojmë të shqiptojmë të shtit. Është kjo që ka përmenëm? Edhe fundit fare, na ka mbet kur shkronjat kanë të shtit. Ato do të lexohen ashtu. Ndërsa, kur nuk kanë të shtetë, nuk guxojmë të lexojmë sikur se të kenë të shtetë. Për arsye se janë ndryshojmë anën kuptimore krejtësisht. Para se të shkojmë ko, po përmendim se shkronjat kur kanë të shtetë janë dy llojesh. E para, me tingëllim hundor. Tingëllim hundor, shka ka qenë që janë dy shkronja. Cilat janë ato? Shkronja në, edhe shkronja më. Për shambull, inë, detyrimisht, do të shqiptohet tingëllimi hundor. Dhe kemi thënë, do të mbahet të shtidi sa dy takte. Kër kemi mësu të shtidin, inë, mimë, asë një shkronjë tjetër, përveç këtyre dyja, nuk ka tingëllim hundor. E dyta, pa tingëllim hundor. As b, as t, as një shkronjë tjetër nuk ka tingëllim hundor përveç këtyre dyja. Dhe këtu do ta përmendim, është një shkronjë që kur nas një situatë, nas një vend, nas një rend, nas një fjalë, nas një mënyrë nuk pranon të shtet. Më kuptoni? Është një shkronjë. Është shkronja elif. S'pranon të shtet. Nas një situatë. Vazhdojmë tutje, jemi të kjarë deri tash? Duhet të jemi të kujdesshëm. Edhe një herë, ku ka të shtit, ta lexojmë të shtitin. Ku nuk ka të shtit,
të mos e lexojmë të shtitin. E përmenim shprehjen sebeha. Sebeha, Kur'an e lexon shpesh, sebeha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Ose ju sebihu, kuptimi është i njëjtë. Që e bjen me madhru Allahun, me bot tesbih Allahut. Qa kon qeje dhe qa kon tuk, se beha me të shtit. Aty ku ka të shtit, me përmen të shtitin. Aty ku nuk ka të shtit, nas një mënyrë mës me qit të shtit, mës me ledzu të shtit. A jemi të kjartë? Pse? Për arsye se ona kuptimore, dalën prej, aty ku ka të shtit, edhe aty ku s'ka të shtit, edhe mundet me oprish krejt, faktisht ajo të cilën e ledzujmë. Po marrim shembull shprehjen sebeha. Sebeha, me të shtid. Sebeha. Hë? Sebeha. Vesh do gjenëm. Sebeha përmendet në Kur'an shpesh. Sebeha lillahi ma fis semawati wa ma fil ard. Ose ju sebihu lillahi. Dhe më thonë, që bjen? Me e përkëthy shqipi bjen, e madhërojnë Allahun qka konë tuk e qka konë qi. I bojnë të spi Allahot. Ashtë të vërtejta? Po. Ashtë të dëmëthonë, ona, kuptimor kjo du të jetë. Në mënyrë absolute, tjeni të vëmendshëm, shkruhet një shprejhje tjetër, po krejt ka kuptimin tjetër qka. Se beha, për shambu. Se beha, mo. Pa të shtit, ku është dalimi? Këtu me të shtit, këtu pa të shtit. Nuk jetë ma me madhëru Allahën, për del Allahën arrytë me notue. Krejtë shprejhje tjetër. E nëse e përdorim dhe më thonë, ata për qjeje për tukë, atëherë, stakfirullah, i shpifim diqka Allahët, qka ajë nuk ka dosh me thonë, edhe nuk i përket qenjës së ti. Jemi të kjarë dhe këtu? Të ndëruar shikues, kjo ishte e tëra në lidhje me këtë emision. Ju lusim edhe juve që të jeni të vëmendshëm. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.